për qëtë moment, edhe jam shumë e lumtur. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, edhe me pa vetën edhe mu rritë bashkë me fmitëme. My heart is going like boop boop. Menoj edhe jam e sigur, e bindun jam që i kam 2 boys, 2 djam. Da, fundë të bës. This is one girl, one boy. You think so? Yes, I have a dream. I shoha dhe që janë shnash e mirë. Për të dytë ka qenë diqka ere, edhe jemi mësu më tani me këndjenja. Edhe me tësë po presim me dalë në dritë. Po më nëjë që në dytja, po që ka do që t'jeni shë Allah e më së mire. Qike dhe djallë. Êshtë një qike dhe një djallë. Let's go see. Are you ready? Yes, I'm ready.